Studimi dhe promovimi figurave madhore të kombit, që kanë dhënë një kontribut fuqishëm për kulturën kombëtare edhe atë islame, përbën një veprimtari të rëndësishme studimore, që i përndrit dhe i përjetëson këto figura. Në këtë kontekst, vjen edhe libri autorit Xhemal Balla, Vegjit e Miraj, mësues e studiuesi teologjisë dhe i filozofisë. Mes personalitetesh të kulturës shqiptare, dhe me një ceremoni festive të organizuar nga Instituti Shqiptar i Mendimit dhe i Qytetërimit Islam. Ky libër u promovua ditën e shtunë, më datë 31 tetor, pranë Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Takimin e hapi drejtori i AITC-s, doktor Ramiz Zekaj. Në fjalën e tij, ai përshkroi bashkëpunimin e gjatë shkencor mes AITC-s dhe profesor Xhemal Ballës dhe theksoi rëndësinë e evidentimit të personaliteteve të ndryshme në historinë e një kombi. Sipas tij, njerëzit e shquar, cilës do fushti përkasin, i japin fizionomin kombit e mbajnë gjallë atë. Prandaj çdo popull i përjetëson ata duke bërë studime mbi jetën e tyre, duke shkruar monografi dhe duke nderuar me emrat e tyre qytetet, rrugët, institucionet, shkollat e të tjerë. Është kjo arsyeja, theksoi ai, pse AITC qëndron fort pranë çdo iniciative që bëhet për vlerësimin e këtyre figurave. Ai e konsideroi librin si një kontribut të mëtejshëm të Zotit Xhemal në fushën e kulturës dhe të historiografisë islame shqiptare. Midis bashkëpunëtorëve të ngushtë e të palodhur të institutit është pedagogu, didakti dhe teologu Xhemal Balla, antar i bordit drejtues të AITC-s. Kontributi i tij shfaqet në shumë veprimtari të AITC-s, veçanërisht në fushën e edukimit, ku profesor Xhemali ka qenë pjesë e disa seminareve kualifikuese që instituti ka organizuar ndër vite me punonjës dhe mësues të kulturës fetare islame. Ashtu siç ka dhënë kontribut me shkrime për revistën Univers, organ shkencor i institutit. Një nga arsyet kryesore të këtij bashkëpunimi të gjatë dhe të frytshëm ka qenë pikrisht për bashkësia interesave kulturore dhe shkencor. Ndër këto interesa qëndron edhe studimi i figurave madhore të kombit që dha një kontribut të fuqishëm si për kulturën kombëtare, ashtu edhe për atë islam. Të pranishmit u njohën më në detaj me veprën nga fjalë e profesor Ismail Demnerit. Në fillim të fjalës së tij, ai nënvizoi se ka përkrahur vazhdimisht botimin e monografive të tilla, që u kushtohen figurave të shquara në jetën e një populli e të një vendi. Më pas, bëri një prezantim të përmbledhur të gjithë kapitujve të librit, dhe në fund, shtoi se vlerat dhe meritat e profesor Vegjit e Mirajt nuk mund të pasqyrohen plotësisht vetëm në një promovim, por për ta bërë këtë, duhet lexuar libri i profesor Xhemal Ballës. Gjithnjë kam rritur në bindjen time se dhe jam dhe dhe të jem në përkraje të libra dhe staturi, të këtyre botimeve që në nërit i kushtohen figurave të shqivur në jetën e një populli dhe të një vendi. Këtu përfshihet edhe libri Vegjit e Miraj, mësus dhe studiusi i teologjisë dhe i filozofisë, i shkruar nga Xhemal Balla dhe të cilin e promovojmë sot. Është ky një libër që i kushtohet atij personaliteti të shquar të fushës së arsimit, të kulturës përgjithshme, të asaj fetare dhe filozofisë. Po kështu kam menduar gjithnjë, edhe se të shkruash për këto figura është sa e lehtë po aq e vështirë. E lehtë se ata kanë veprimtari të bollshme dhe pa aq cilësore, por e vështirë se a mundet autori përkatës i këtyre librave që në atë vëllim të kufizuar t'i reflektoj e t'i pasqyroj të gjitha meritat dhe vlerat e tyre. Parë në këtë këndvështrim, po e them këtë tani, se fal nivelit dhe përvojës ti, profesor Xhemal Balla ka bërë një paraqitje të plotë, të lavdërueshme dhe të merituar të aktivitetit të këtij personaliteti. Pas këtij prezantimi, fjalën e mori zoti Ihsan Lezha, sekretari i Shoqatës Tirana. Në fjalën e tij, ai hodhi dritë mbi tre aspekte: mbi figurën dhe personalitetin e profesor Vegjiut, mbi familjen Demiraj dhe pjestarët e saj dhe mbi autorin e librit, zotit Xhemal Balla. Këto shënime a i mbështeti në një autobiografi të shkurtër të profesor Vegjit Demirajt, të dalë në dritë pas daljes së librit dhe në kujtimet e tij mbi 60 vjeçare, me qytetarë të ndryshëm e të shumë të Tiranës dhe të komunitetit të saj.
Të pranishmit u njohën me detaje nga jeta e profesor Demirajt dhe e familjarëve të tij në periudhën pas çlirimit dhe me kontributin e tyre në arsim, shkencë e kulturë. Palëm pas kontributin e profesorëve Xhiut në edukimin e brezave të fundit të medreses së Tiranës. Sigurisht, në këtë takim, foli edhe profesor Xhemal Balla. Ai falenderoi institutin dhe drejtorin e tij për organizimin e këtij promovimi, si dhe zotin Vedat Demiraj, djali i profesorëve Xhiut, që mbështeti botimin e librit. Profesor Vexhiu Demiraj bën pjesë në personalitet të shura arsimore, kulturore, filozofike, fetare të vendit. Duke mbështetur në dokumenta arkivore të servirëve nga djali i tij zoti Vedat Demiraj, si edhe në takime me ishin zënës e kolegë të tij, morën nismën jo pak të vështirë për të nxjerrë në pah figurën e këtij personaliteti të harruar në vite. Ai nuk mbështetet tek eksperimenti dhe vazhdimi, por vetëm te mendimi. Ai nuk imponon mendimin e vet, por synon të zhvilloj metoda reflektive tek kushdo, në mënyrë që secili të përpiqet për zhvillimin e vërtetës. Profesor Vexhiu njihet si studius në fushën e filozofisë, në periudhën historike të saj si antike, mesjetare, të rilindjes, moderne e bashkohore. Fjalën e mbylljes së takimit e mbajti Zoti Vedat Demiraj, i cili falenderoi autorin e librit, organizatorët dhe pjesëmarrësit që morën pjesë në këtë takim në nder të figurës së profesor Vexhi Demirajt. Në shenjë respekti, ai dhuroi për të pranishmit nga një kopje të librit. Në emër të familjes, jam e autorizuar të përshëndes nismën dhe kontributin e autorit për të interpretuar jetën dhe veprën votuese të paraqirimit të babait tonë të nderuar, i cili deri në moshën 34 vjeçare, deri në 1924, votoi dhe përktheu në revistat dhe shtypin më prestigjioz. Po ashtu më të rast, dua të falenderoj Institutin Shqiptar të Mendimit dhe Qytetërimit Islam, personalisht drejtorin e nderuar të tij, zotin doktor Ramiz Zeka, bordin drejtues dhe gjithë stafin që morën përsipër, u angazhuan dhe kontribuan për promovimin e librit Vexhi Demiraj, mësuese, studiuesi i teologjisë dhe filozofisë, duke bërë të mundur kështu për hapjen e vlerave të një intelektuali të formuar e të shkolluar jashtë vendit dhe për kujtimin mirëdashës sot për babain tonë të nderuar. Më pas, bisedat vazhduan me koktejl e shtruar për këtë rast.